E meriton Tirana të flasim, t'i lëm një minutar special me dy të ftuara speciale, Rezarta Drisula, gazetarë, ke bërë librin Tirana Mahnia. Faleminderit, zëvendës kryeredaktori i Gazetës Shqiptare dhe historianen e njohur, të dashur për gjithë Nevila Nikën. Faleminderit Nevila që të kam në studio. 100 vjet Tirana, si u vu emri, pse u zgjodh Tirana? Kam kaq shumë pyetje, kam qenë në mëngjes e diskutoj me redaksin. Do na e thuash këto informacione, di që ke një dokument që do na sjellësh sot. Nga doja nisim? Te emri nuk po e nisim, sepse ka shumë histori emri Tiranës. Kush është më i besueshmi, ai që ka dhe të dhëna historike që mund ta bazojmë? Nuk di të them kush është më i besueshmi, por gjithsesi, sido që tjetë origjina, për neve është Tirana. Tirana jonë, kështu që pak rëndësi ka nga vjen. Për Tiranën ka shumë edhe legjenda kur është themeluar si qytet e tjerë. Për shkak të pozicionit gjeografik që ka, malin afër dhe Lumej është një fush, besohet që ka qenë një vendbanim jashtëzakonisht i lashtë, do të thënë nga më të vjetrit. Rreth rrotut ka kala, kodrat bukra, pozicioni është i mrekullueshëm gjeografik i Tiranës. Kështu që të paktën një dokument që na vjen nga të parët që kemi për këtë qytet është mbishkrimi apo portiku i xhamisë së vjetër të Tiranës. Është kopjuar prej një prej atyre që pastaj do ta bëjnë Tiranën kryeqytet nga Kongresi i Lushnjës, që thotë kjo xhami dhe ky hamam u ndërtuan me kontributin e tregtarëve Tiranës 1613. Do të thotë që tregtar kishte, banor kishte qyteti. Është shumë më i vjetër. Gjithsesi, unë do ta nisja nga kjo që ne sot kremtojmë. 100 vjet Tirana, kryeqyteti i gjithë shqiptarisë. Tirana, një qytet me fat, i vogël, jo shumë i zhvilluar në momentin kur do t'i trokasi fati në derë, për të grumbulluar në gjirin e vetë, për të pranuar, për të hapur derën, elitës ajkës, po themi të... Do më thënë, elita erdhi nga qytetet e tjera, apo ishte në zonat përre? Tirana kishte dhe të vetët, po unë po flasë për momentin kur Kongresi Lushnjës ka mbaruar punimet e veta, një kongres historik që hodhi themelet e shtetit shqiptar, dhe unë këtu përpara kam një letër, në fakt është një daktilografim, sepse letra fillimisht është shkruar në osmanisht, pastaj është përkthyer në frëngjisht, dhe naturisht kemi përpara një shqipërim të zotit Aki Sharofi, një mësues i medresesë së Tiranës, një zotëri i rrallë. Letra është i drejtohet generalit Philips, që ishte një nga ata që administronte Shkodrën bashkë me generalin francez Bardi de Fortu. I drejtohet kjo letër, është shkruajtur nga Hoxha Kadri Prishtina, ministri i drejtësisë që del nga është i qeverisë së Lushnjës, dhe duke qenë dhe ministri i drejtësisë, natyrisht ligjet, rregullat e para nga Ministria e Drejtësisë do të kalonin, i cili i rrëfen miku të tij, generalit Philips, i rrëfen rrugtimin e këtyre burrave, të cilët nga Lushnja për të ardhur në Tiranë ju desh jo 2 orë, por ju desh disa ditë, ndaluan në qytetet që janë më përpara, ndaluan dhe në Shijak, por gjykoj që ardhja në Tiranë ka qenë një moment jashtëzakonisht, po themi, i veçantë, sepse, siç e përshkruar, nuk do të lexoj vetëm 2 rjeshta, sepse letra është pak më e gjatë. Qeveria thotë u nis nga Shijaku dhe po vinte për Tiranë, italianët të 2 anët e rrugës, jashtë Tiranës vun mitrëlos dhe nxorën një kompani me kalorës për t'i friksuar. Ushtria italiane është në Durrës, është qeveria e përkohshme e Durrësit, ka shumë trazim, por vendosmëria e këtyre burrave ka qenë për t'u admiruar. Vendosmëri për t'u përballur me një armik të jashtëm, por mbi të gjitha vendosmëri dhe vullnet politik për të qenë gjithë bashkë. Edhe këtu është ajo që unë do t'a veçoja këtë moment historik të hyrjes në Tiranë, hyn nga rruga e Kavajës, sot e kemi tjetër atë rrugë, aso kohë ka qenë tjetër, dhe e përshkruan, thotë, qarkullohet, thotë, ka ndërtesat ushtarake në rrugë, dhe topat janë drejtuar drejt këtyre njerëzve që po hynë në Tiranë, të cilët natyrisht kanë edhe ata
po themi, dyshimet e tyre, por Tirana, qytetarët e Tiranës, mikpritjen e kishin dëshmuar pak vite më përpara me muaxhirët e parë të luftës që vinin nga Dibra e Madhe. Plot pasion për Tiranën, mere radhën se ke Tirana manin për të na thënë. Pse të lindi kjo dëshirë për të marrë me Tiranën? Për ta dokumentuar Tiranën? Sepse për Tiranën nuk flitet shumë, sepse për Tiranën duhet flasim gjithë ne, se cilin nga ne është pjesë e Tiranës, fëmijët tanë kanë lindur Tiranë dhe duhet ta dinë historinë e Tiranës. Edhe pikërisht një tullë e imja, një tullë e dikujt tjetër i shërben njohjes së mirë të qytetit, ose të kryeqytetit tashmë. Unë nuk duhet të ndalem shumë të historia, se sa të them që i takon gjithë secilit prej nesh, i takon administratës shtetërore shtetit, ti orientoj fëmijët drejt të dashurit të kryeqytetit. Gjithmonë Tirana është parë si një gjë që nuk kishte shumë vlerë, që erdhen të tjerët e bën, që ishte një fshat, ndërkohë që në vitin 1900 daton një nga bizneset e para në Tiranë me tatime, të regjistruar në tatime. Është një qytet që ka pasur njerëz të arsimuar në shkollat më të mira të Europës në atë kohë, në Vjenë, në Paris, në Turqi, Mirë, për megjithatë Tirana shumë. përfaqëson dhe status, të paktën në kohën e diktaturës, kush ishte nga Tirana, vinte bashkë me një shihemi një sy ndryshe. Ideja është që ka qenë pikërisht kjo propagandë që na kanë parë neve ndryshe. Dhe është për pirën e fëmijëve tanë që kur përfaqësohen të shkojnë nesër në shkolla jashtë shtetit ose të përballen me tuaj, ta dinë që historia e Tiranës nuk është një histori që filloi 1920-ën, po në shekullin e 3 pas Krishtit, që ka la më shumë se çdo qytet tjetër në Shqipëri, besoj, rreth rrotull, që ka vendbanime të lashta dhe nuk është sot kjo Tiranë. Pra vjen nga një histori dhe kur të dalim përpara. Janë në kurrikula këto, se në kohën tonë nuk di ti kemi pasur. Jo, tani është bërë një kurrikull që quhet qyteti im, që mësojmë vetëm 8 vjeçare. Po ne jemi përballur me tuaj, kudo që shkojmë, në Rom shkojmë ose në Athinë, në flasin të gjithë nga i madhe të i vogël e di historinë e kryeqytetit, kurse fëmijët tanë fatkeqësisht nuk e dinë, ose e dinë pjesshme. Ne duhet të rrisim që ato të edukohen dhe të jenë krenar për që janë kryeqytetas. Dhe edukimi nuk vjen vetëm përmes librit, ë? Edukimi duhet jetë në kurrikula, ato që tha ty ju. Po, përveç se në kurrikull duhet të krijosh frymën, ti duhet të kesh një ekspozit, duhet hapësh këto kalat që thua, ti kthesh në vendet vizitueshme, që të fëmijët të rinj të shkojnë ato e duan kur e kanë mundësinë ta shijojnë. Kështu që po nuk patën mundësi të shkojnë ta vizitojnë, në kanë dhe të vështirë t'i përkasin, të ndjehen krenar. Është edhe diçka që ke të rinj sot sa duash që çka ka qenë Tirana. Tirana ka qenë fshat, Tirana kështu, ashtu e kanë dëgjuar nga prindrit. Tirana në bëm në Tirana. Ndërkohë që po të jenë ata krenar për vendin që se të fëmia im, fëmia jot, fëmijët e tu, fëmijët e Nevilës, jemi të gjithë kryeqytetas. Dhe prandaj duhet ta duam Tiranën, prandaj shteti duhet të bëj politikat. Se e ke problem të Rezi, mendon që ka një lloj stigme ndaj tiranësve? Sigurisht, më thuaj një film në Kota e Enverit nga 45-a që një drejtor ka qenë në film nga Tirana. Ka qenë është Shkodranë, të gjithë kanë folur në dialektin e vetë, korçarët i thonin Macka, ku e dion Shkodranët Mica, tiranësit nuk e theshin dot Moca, sepse quhej Moca. Po kjo është në 30 vitet e fundit të demokracisë është Në 30 vitet e fundit ka ndryshuar, po prapë tiranësit kanë përshtypjen se kanë pësuar një ndrydhje nga gjithë regjimi, nga gjithë ajo që ndodhi. Ishte një politik për ta lënë Tiranën të mënjanuar dhe pikërisht kanë përshtypjen që frika vinte vetëm nga arsimimi i tepër që kishte kjo qytet, sado e vogël t'ishte. Ishte në prefekturë e Durrësit, kur kishte më shumë banor se Durrësi. Durrësi s'kishte gjimnaz, Tirana kishte. Shiko, Tirana nuk është zgjedhur vetëm se kishte gjeografinë e duhur. Jo. Por kishte elitën. Se dhe në atë kohë lobohi kanë përshtypjen. Lobimi ka fituar fakti pse u zgjodh Tirana. Dakor, tashu është, por jo, kur e thash atë që pozita gjeografike, desha të thoja atë që tha Rezi, që është një qytet i vjetër, vend banim i vjetër, nuk ka një datë të caktuar, po themi 1613, jo. Ishte dhe më përpara përderisa citohet që ka tregtar që kontribojnë. Më thënë, njerëz të kamur që bëjnë diçka për qytetin. Hamami, për ata që na dëgjojnë dhe na shikojnë, ishtin banjat publike, do të thotë që është diçka që tregon që ka qytetërim.
edhe pse, po themi, oriental, lindor, por banja publike kishte edhe në Romën e lashtë. Kështu që nuk ka lidhje me prapë është pjesë e këtë. qytetërinë. Por Tirana, kur flasim për Tiranën dhe për edukimin, unë do të thoja që çdo qytet i Shqipërisë, si kudo në botë, të rinjt, fëmijët duhet të mësohen, ta duan vendlindjen e tyre për shkak të një historie, se nuk vim nga hiçi, këtu është e gjitha. Tirana e 920-s nuk ishte një qytet shumë i zhvilluar në kuptim, siç nuk ishte gjithë Shqipëria, sepse nuk është se bënte përjashtim Tirana. Por problemi është që Tirana, kur thash banorët e Tiranës patën, po themi, dashamirësinë, nëse ta quaj, apo mikpritja e tyre, hapën derën. Familjet e mëdhaja të Tiranës, dhe këtu do të veçoja familjen Toptani, për shembull. Abdi Toptani, firmtarët e Aktit Pavarësisë, njerëz që kishin kontribuar pafundësisht edhe me jetët e tyre për vendin. Kur them pafundësisht me jetët e tyre, do të thoja edhe ekonomikisht, do të thot ata kishin financuar, kishin kontribuar. Në gjithë këtë, Tirana fillon dal nga dal e merr, po themi, pamjen e kryeqytetit. Ka një kinema, ka një koncert, ka gjëra që ka gjimnaze. Kështu që e ka plotësisht merituar termin kryeqytet. Jo, e ka të merituar, por ajo që neve na mungon sot, unë jam brezi i tretë që jemi në Tiranë, gjyshi im kur erdhi në Tiranë, erdhi ministër, baba im lindi këtu, unë këtu, fëmijët e mi, e dua Tiranën sepse është qyteti im, pavarësisht që është kryeqytet. Por ajo që të vjen keq është që ka pak nga ajo e kaluar, që dikush mund të thotë nuk ishte e lavdishme. Jo, ishte lavdishme për kohën e vet. Dhe kur themi këtë, Tiranas do të ndryshoj, sepse nuk bëjmë dot pa ndryshimin, por në shkolla fëmijët duhet të mësohen kurikula, shumë rëndësishme ti themi për Tiranë ashtu siç duhet. Në muzeume, ta ndjekin rrugën, në këtë rrugë ndodhi kjo, rruga barikadave nuk besoj se e din se për çfarë është. Secili nga një kontribut. Rezi ka bërë librin, unë e bëra pjesë të emisionit. Jo, faleminderit. Mund të flasim shumë gjatë, por gjithsesi. Nuk më premton minutazhi. Faleminderit Rezela Delisula dhe Emilia Nika.